Kreu i Nisma në Kosovë, Fatmir Limaj, theksoj se asnjë kryeministër në historinë pas luftës në vend nuk ka qenë në një pozitë më të vështirë se kryeministri aktual Albin Kurti. Sipas tij, ai që ka qenë dikur kundër dialogut, tani shkon për të nënshkruar diçka për të cilën askush nuk e ka pyetur. Mere ose lëre në këtë gjendje ka sjell Kosovën dhe veten ky person. Praktikisht kemi një kryeministër që është plastelim politike, që i jep çfarëdo forme të duash. Kurti po i negocion mashtrimet e tij me popullin e Kosovës, tha Fatmir Limaj. Albin Kurti kur erdhi në qeveri ka ditur se duhet ketë sjellën një bushtetasi, se dialogu duhet vazhdohet, se duhet ruhet memoria shtetërore dhe jo të mashtroj apo të ndërmarë aksione populiste, duke vazhduar të mbaj lart stekën e mashtrimit, deklaroi kreu i Nisma për Blitz.